Sot janë bërë 10 vjetë nga nisja e dialogut Kosovë-Serbi të, Kosovë të ndërmjetësuar nga bashkimi Europian. Deri tani janë arritur 23 marveshje, por shumë prej tyre kanë betur pa uzbatuar. Aktualisht dialogu është i pezulluar në pritje të formimit qeverisër e të Kosovës të dalë nga zxedet e 14 shkurtit. Bashkimi Evropian për osit se dialogu mbi normalizimin e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbis i njësur 10 vite më par, ka sjelur shumë dobi për qytetarët e rajonit, por tërhiqet vërejtja se ka ardhur koha që të tutje dhe procesit të shkoj drejt për mbylljes. Tani, pas 10 vitesh, është me të vërtet koha për të ecur për para dhe për të quar procesin tek një përfundimi sukses shumë. Kjo është arsueja përse ne jemi duke punuar në marveshje gjithë përfshirëse për normalizim në mardhënjeve. Shtetet antare të bëjes presin që dialogu të rifiloj së shpeti dhe të angazhojt seriosisht dhe të qoj këtë proces në një fund të sukses sa më shpejt që është e mundur, ka deklaruar Peter Stano, zëdhën si bashkimit evropian. Stano ka rikujtuar se përfacu e posaqëm për dialog Miroslav Lajçak, i cili vizitoj i Prishtinën dhe Beogradin javën e kaluar, zhvilloj takime për të parë se si bashkëbiseduesit e si ti e shohin vazhdim në dialogut. Pati pajtim të plotë se dialogu nuk ka alternativ dhe sa i duhet të vazhdoj. Qëlimi dialogut është që ti afroj palet drejtës ardhmes evropiane, Pra, si për Beogradin ashtu dhe për Prishtinën të ketë përparim në rukëtimin e tyre evropian, ndërsa rruga Evropiane shkon përmes dialogut për ositi Peter Stano. Kyzë dhe nësë evropian konfirmoj edhe njëherë se shkëmbimi i teritoreve është që e mbyllur dhe se marveshja duhet të jetë konform standardeve evropiane, ndërsa palet e din shumë mirë se qëfar është të bëshme në këtë kontekst. A i refuzoj që ti komentoj prononcimet e kryo ministrit në ardhja Albin Kurtit rrëdhë bashkimit me Shqiprin, por në nënvizoj se bashkim e Evropian pret nga liderët që me shembulin e tyre personal të punojnë drejt pajtimit dhe frymës konstruktive si dhe mirëmbesimit në rajon.